La beta, çfarë do shtoje? Për zonën. Ndërkohë është bërë gati myzeqari, e kam edhe një rolën. Për zonën për cilën po flet edhe Enriku, un kam parë një hartë shumë e çuditshme. Po, për zonën, s'po merrem me fshatin, një zonë, një hartë shumë e çuditshme. Parcela të gjëra rreth 100-150 metra dhe të gjata rreth 600-700 metra dhe që zbrisin deri në det. Këto ishin shpërndar që të gjitha me ligjin në 7501. Që do thotë, zbrisin në rër, një pjesë e mirë e tyre ishin të avokati edhe mund ta njohësi. Zbrisin në rër, një pjesë e tyre pothuajse preknin ujin dhe ishin dhënë për toka bujësore. Aty në fakt s'mund të rritet asnjë bimë, sepse janë praktikisht në rër. Për fat keq, këto ripa ishin pafund, ishin rreth 50-60. Një moment caktuar kam përshtypjen se edhe kadastra nisi të paktën ti jetonte dhe tha që do t'i çojmë në prokurori. Pati edhe një lëvizje në fakt, i quan, po ndërprer procesi pasaj, kam përshtypjen se edhe vet Lamia tha që po të merremi me çka ndodhur, nuk do të ecim nuk do të mbarojmë kur përpara, por më ka impresionuar jashtëzakonisht shumë ajo hartë sepse ripat e gjatë me dalje në rër. Dhe un jam shumë i sigurt që aty ka pasur që të mos prishin me njëri tjetrin, i ka lënë secilit nga një dalje në det, që është edhe vlera e vërtetë aty e tokave. Edhe kanë trajtuar si toka bujësore. Po, gjithsesi doja të thosha dhe sa i vështirë është çështja e pronës, un kam pasur një shifër deri vitin 2020 dhe më ka humbur më tej, është ndërhyrë në ligjin e pronës, në ligjet e pronës rreth 16 herë deri në vitin 2020. 16 herë. Që do thotë, është arnuar, nuk po flas për arnimet përfundimtare që mbase i di avokati më mirë, të cilat kanë të bëjnë me proceset kalimtare, me përfundimin e proceseve kalimtare, që është edhe ligji që supozonte që do të mbyllte të gjitha çështjet e pronës, që nuk po i mbyll më sa duket sepse ka 20-20-ën. Kam përshtypjen se 20-20 a quhet avokat tani, është ai që duhet të krijojë edhe kadastrën që bashkoi në një çati dhe që nuk po i mbyll akoma. Por bëhet fjalë për arnime dhe arnimet bëhen nga e keqja sepse me një ligj kanë hapur plagë të reja dhe për të mbyllur ato plagë bëjnë një ligj tjetër, kështu që kam përshtypjen se të gjitha këto të dhëna na tregojnë që kjo nuk është as reforma e parë, por me sa duket as së fundi dhe me sa duket